5 persona janë lënduar si pasojë një aksidenti që ka ndodhur mes dy furgonave kombi në rrugën Ferizaj-Shtime. Sot, rreth orës 14:50 në hyrje të Shtimes ka ndodhur një aksident komunikacioni ku janë përfshirë dy automjete furgon. Veç dëmeve të shkaktuara materiale, njërin automjet e ka kapluar flaka, 5 persona kanë pësuar lëndime trupore, të cilet pasi kanë marrë ndimin e parë në çmëfshtime. Për tretman të mëtutjeshëm mjekësor janë dërguar në qendrën emergjente në Ferizaj. Jesia e hetimeve e komunikacionit rrugor në Ferizaj po e heton rastin, tha Veseli. Veseli tha se në vendin e ngjarjes kanë dalë policia dhe zjarfiksit.